Nusja i premton ish vjerit se s'do të martohet më. Publiku shpërthe në lot pas historisë të përprekse. Publiku të kediela shqiptare shpërlotur disa herë gjatë puntatës, kam një mesazh për ty. Pasi aktivistja Nertila Marku kishte ftuar në studio ish vjerin e saj. Ajo tregoi gjithë vështirësitë që kishte kaluar për gjatë viteve të martesës me bashkëshortin në Burg në Greqi dhe më pas me problemet e rënda shëndetësore. Nertila gjithashtu tregoi se ajo ishte prekur nga kanceri në gjithë në mitër, por për te i sëmundjeve të rënda, ajo u shpresë se kishte lëm veten e saj dhe kurimin më njan për t'ju përkushtuar vetëm lirimit të bashkëshortit. Me gjithatë martesa atyre nuk mundi t'i kalon të sprovat e shumta, dhe Nertila i dha funda saj. Por dhe mjen më të madhe, ajo rëfeu se e ndjente për trishtimin që i kishte krijuar ish vjerit, gjyshit të vajzës së saj. Ish bashkëshorti im ka familjen më të jashtëzakonshme. Baba i tij ka qenë mbështetja më e madhe për mua. Ai është çuar nga krevati i sëmur dhe ka ardhur të jetë në krahun tim në promovimet e librave të mi. Kur filluam të kishim probleme me bashkëshortin, e mora baban e tij në telefon dhe ai më tha: "Nuk dua të vdes pa e parë Nertilën të lumtur. Dua që në radhë të parë të jesh ti mirë." Rëfeu Nertila. Ajo tregoi gjithashtu se ai kishte kërkuar që ajo të jepte edhe një mundësi të birit, dhe Nertila kështu bëri. Ajo vijoi martesën dhe gjatë kësaj kohe erdhi në jetë vajza e saj e vetme. Por pak vite më vonë për ta erdhi ndarja dhe problemet shëndetësore të Nertilës. S'kam patur guximin të flas me të për ndarjen, por fal ti un kam vajzën, sepse po të mos isha kthyer, un zot të mund të bëja më fëmin jetën time për shkak të operacionit. Së pari dua t'i them që më vjen shumë keq që i ka munguar mbesa fizikisht, s'ka qenë dëshira imja. I kërkoj falje që i kam krijuar një shqetësim, sepse nuk është e lehtë të ndahet një fëmijë nga familja. Marë përsipër t'i kërkoj falje dhe në emër të të birit, tregon Nertila. Ish vjeri i saj, Shtjefni, pavarësisht se sapo kishte dalë nga spitali, mbëriti në studio, ku Nertila shpërtheu me një herë në të qara. Pasi e pa në ekran, edhe ai së bashku me publiku në përlot, ndërsa ishnusja e djalit i tregoj arsyen përse e kishte thirur. Të kam sjell këtu për të thënë se vajzën do të ta sjell më shpesh, sepse edhe unë ndihem më mirë. Ajo ta ndjen mungesën, po ashtu edhe unë. Dua të kërkoj nëse mund të vij të sjell vajzën, i ka thënë Nertila ish vjerit, i cili tha se ajo e kishte derën e shtëpisë të hapur dhe se kishte vendin e saj aty. Dua të kërkoj falje vetëm ty, askujt tjetër. Dua të kërkoj falje sepse nuk i kthehem dot pas vendimit që të jetoj tek prindrit e mi. Jam betuar në kish që nuk do të martohem më kurr. Ju jeni familja ime vetme. I tha ajo gjyshit të sëbijës, i cili tha se ajo s'kishte përse t'i kërkonte falje dhe as të betohej se s'do të martohej më. Ti s'ke nevojë hiç të më kërkosh ndjes. Ti e ke jetën përpara dhe nuk duhet të flasësh kështu. Mua më dhimbset vajza dhe ti. Unë për vete i kam mësuar shumë gjëra në jetë, prandaj s'duhet të vendosësh kështu si thua ti. I ka thënë i prekur ai Nertilës. Ata të dy janë përqafuar mes lotëve, por emocionet u bën edhe më të forta kur në studion e emisionit kam bëritur vajza e vogël e Nertilës, të cilën gjyshi kishte kohë pa e parë.